tani vjen një moment tjetër, një urdhër tjetër prej Allahut, që Allahu kërkon për Ibrahimit alayhiselam. Ah, kjo është shumë interesant. Dyshoj që ndoshta asnjëri prej juve këtë informatë se din. Vjen një urdhër i Allahut, shumë interesant. Mas 40 viteve kur Ibrahimi dhe Ismaili i ngritin themelet edhe muret e Qabës, Allahu te baraka ve teala i kërkon Ibrahimit alayhiselam në Kuds me ndërtu Mesjidul Aqsa. Keni ditë këto? Mas 40 viteve e ndërton Mesjidul Aqsa në Kudsin ton, në këtë Kudsin ton që ne jemi të trishtuar e të mërzitur prej asaj gjendje të rond të cilën jemi duke e përcjell më shumë se 2 javë. Allahu qoftë në ndihmën e atyre, ya rabbel alamin. E ndërton Ibrahimi a.s. Mesjidul Aqsa. Dhe Ibrahimi a.s. afërsisht ishte, e kishte arrit, e kishte tejkalu moshën 80 vjeqare.